lëri me instalimin e regjimit komunist vendos të fshehë identitetin për t'i shpëtuar persekutimit komunist. 50 vite më vonë, biri zbulon një fletore me shënime ku do të mësoj se kush është. Mbi këtë narrativ, shkrimtari Gazmend Kapllani ka ndërtuar romanin Faqja e fundit, i sapo botuar nga Albas. Përshkruaj historinë e panjohur të tre brezave të një familje me origjinë hebreje greke nga Selaniku. Unë jam interesuar të sjellë individin në histori, si ka jetuar individin në prizë. Ai individ që ne nuk do lexojmë kur në librat e historisë, individ që nuk do ju mësojmë kur emrin, dhe në fakt janë ata që e bëjnë histori, nuk janë emrat e mëdhenj. Kur babai ndron jetë në Shanghai, Melsi kthehet në Shqipëri për të gjetur gjurmët e humbura. Regjimi ka rënë, por jo pasojat dhe as traumat. Më intereson si regjimet politike ose historia e madhe që quajmë ne ndikon në jetën e individëve, ndikon në përcaktimin e identitetit, ndikon në marrëdhënien ndërpersonale, deri tek dashuria. Regjimet totalitare janë regjime se ndikojnë çdo qelizë të jetës së individit. Janë regjime distopike, kështu që në një farë mënyrë unë përshkruaj një distopi. Pas romaneve, ditari shkurtër ku finsh dhe i keq i vetes, Kapllani vjen para lexuesit me një vepër që hulumton njeriu pas humbjes.